Në kuadër të programit Leadershipi Udhëhequr nga Karakteri, Instituti McCain dhe Universiteti Luarasi, në bashkëpunim me ambasadën holandeze në Tiranë, kanë zhvilluar aktivitetin e parë networking. Në këtë takim, përveç grupit të parë të studentëve të trajnuar, ishin të pranishëm edhe përfaqësues të ambasadës holandeze, personalitete lokale, si dhe senatori holandez Sybe Schaap. Antari i Institutit McCain, Dael Dervishi, tregon se ky program synon trajnimin e të rinjve shqiptar bazuar në vlera, etik dhe leadership. Qëllimi kryesor i programit është të identifikojë dhe trajnojë të rinj në vlera, etik dhe leadership. Qëllimi tjetër është që të frymëzojë këta të rinj që të angazhohen në komunitet, ka ide shumë interesante dhe në fakt edhe idet e tyre janë një nga kriteret përzgjedhëse. Lideri nuk është ai i pari në rresht i cili rre gjoksin, por është ai i fundit në rresht, i padukshëm dhe që shtyn grupin të eci përpara. Politikani holandez Sybe Schaap ju shpjegoi të rinjve mënyrat që duhet të ndjekin për të bërë lidera. Për sa i përket antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, senatori e shikon si një proces të vështirë. Ai këshillon për shqiptarët që të realizojnë vetë detyrat kryesore dhe të mos jenë pasiv. I expect that you know an old style communist culture. Prisja një stil të vjetër komunist në kulturën e njerëzve, por kur i takova asgjë nuk më ngjasoi me komunizmin. Mendoj që është shumë e rëndësishme t'i përgatisim të rinjt për leadershipin dhe besoj se të rinjt shqiptar mund të arrijnë këtë. Antarësimi në Bashkimin Evropian është një rrugë e vështirë për Shqipërinë, sepse fillimisht duhet të jeni një vend kandidat për në BE. Detyrat që duhet të zhvilloni duhet të realizohen nga vetë ju. Mos qëndroni pasiv. Jini krenar për vendin tuaj në mënyrë që të shiheni si të barabartë nga shtetet e tjera. Unë jam optimist për ju. Dekani i Fakultetit Ekonomik në këtë universitet, Mateus Pao, thot se rinia shqiptare mund të jetë e krahasueshme me atë të vendeve të tjera. Kemi një rini europiane, një rini që është e ardhme e vendit, dhe për herë të parë mund të themi se kjo rini mund të jetë e krahasueshme me atë rinin e vendeve të tjera. Këto shkëmbime do t'i ndihmojnë shumë për të kuptuar pra çfarë mendon Europa për ne dhe çfarë kërkon edhe nga ne, por edhe për të kuptuar se cilët janë modelet pozitive që duhet të ndjekim. Organizimi i këtyre takimeve ka si qëllim ekspozimin e liderëve të rinj shqiptar ndaj personaliteteve të ndryshme lokal dhe ndërkombëtar.